Dy ditë pas protestës së 8 janarit të rinjtë e forumit të Partisë Demokratike mbështetës të ish kryeministrit Berisha ka shkuar në Selim Blu, ku sërish janë përballur me dyert e kyçura. Sipas të rinjve Lulzim Basha trembet nga ta. Një prej tyre akuzoi Bashën se ka kthyer PD-n në çertet e krimit, teksa shtoi se ata kanë punuar 8 vite që ai të bëj kryeministër. Nëse zoti Lulzim Basha ka ndonjë dyshim mbi shumicë ndërmuese të antarëve të Partisë Demokratike të cilët votuan shkarkimin e ti, atëhere le të kaloj në vot besim. Çfarë, kujt i trëmbet ai? I trëmbet votës lirë? Dy ditë më parë pati përplasje të shumta mes protestuesve dhe mbështetësve të Lulzim Bashës, të cilët nga zyrat e Selit zodhën gaz dhe goditën protestuesit me sende të forta.